Personi i cili nuk është i aftë të ushtrojë forcën e vetë dhe i cili nuk merr përsipër përgjegjësinë e mendimeve dhe sjelljeve të veta, është i destinuar të shtypet dhe të shfrytëzohet nga të tjerët. Kjo sepse bota jone jashtme gjithmonë pasqyrohet nga bota jone brendshme. Dhe prandaj ky person çdo herë pyet: "E pse mua? E pse mua po më ndodh gjithmonë kështu?" Mjaft e luajtë rolin e viktimës. Mjaft u ankove, fillo dhe merë përgjithësi për jetën tënde sot.